unitetit të popullit. A është edhe në praktik. Tani un kam pasur qëndrim bukur qartë për këtë presidentës, ndoshta si o marr as shumë sa e marr me qeverinë e Republikës Kosovës, sepse këtë detyrë kam primare, por qëndrimi ka qenë sidomos i qartë dhe gjatë procesit të zgjedhjeve lokale kur pretendoja të rshtyra datës zgjedhore. Që presidentja të ruaj rolin e unitetit të gjithë popullit Kosovës, jo domosdoshmërisht partive politike, por dhe të luaj rolin e afrimit partive politike në skenën publike në Kosovë. Do doja të kisha parë rol më aktiv, ndonë se kam vërejtur kohëve të fundit një levizje në këtë drejtim, dhe për këtë natyrisht dhe pres, vazhdimësi. Por du të shoh një shpirt që zonin Osmani unë një në politikë gjatë, luftarak ta ketë ndaj kryeministrit, si që ka pas ndaj kolegëve tonë parti. Sepse kur Vjosa bënte në parti gjëra, s'ky është gjë që ndalë. E njëjtën luftë ta bëj edhe me kryeministrin e Kosovës, se cilët e tillë, sepse ka marrë votë për një gjë tillë prej parlamentit të Kosovës, dhe luaj një rol më të gjerë se sa jo vetëm konfrontues me të tjerët, por në radhë parë edhe besoj me politikat shtetare të Republikës, kur Republika për plaset më lartë tonë, presidenti i Republikës Kosovës ka qëndrim, nuk është rol i fort. Kur të përjashton prej Defender 2023, e komandantja supreme e ushtrisë Kosovës nuk ka qëndrim për atë punë, nuk mund të themi që ka rol i fort. A kemi përgjegjësi natyrisht? E me vetëshëm që kemi vepruar domosdoshmërisht në zgjedhjen e presidencës absolutisht. Gjithë ata që thonë që kemi gabuar, nuk e kuptojnë as rrethonën politikës publike. Unë nuk kam dashur të vazhdoj politikën e rrotullimeve të politikës në tavolinë, e shkuar e zgjedhjeve edhe një herë në atë kohë, dhe këtu kam dalluar edhe për të tjerëve, i kam prirë me vedije që demokracia të zgjedha që si a merë mendja. Në fund janë qytetarët e Kosovës që vendosin në përmjet votës së tyre se kush e ka mirë ose kush e ka gabim. Unë presë këtë rol më të drejtë në ato që beson. Ajo du të besoj në orientimin propër e ndëmorë të Republikës Kosovës, dhe të tjerë këtë rol të guzim shumë në propozimet, sepse puna ekzekutive është më e para. Pra nuk pritet që dialogu të thiqet për presidentës, se po të ishte ashtu, zdo të kundështonim në presidentin e kaluar në kohën kur bënd të dialog e dërgonim në kushtetuse. Pra në presim për ekzekutivit, që është i thirëm, atje ka dhe një vendim gjykatës kushtetuse se kush e bartë procesin e politikës jashme, kujtohet e vendimi kushtetutës për rëzimin e ekipit dialogus gjatë kohës. Kanë vizatu, kush farë kompetenca ko? Pane, prandaj, pritit janë prej institucionet Kosovës. Kësë jeni pak kontradiktor të? Për shambë? Për arsye, se po thoni që nuk du të mu përzi presidentja në dialog. Jo, së thashe zëtë mu përzi. Du të ketë pozicion qartë, por jo me udheq. Po, është me i farforme marje e rolit të udheqës, kur presidentja... Së mundu, nuk e lejan kushtetuta. Po, nuk e lejon kushtetuta, është të vërtet. Asë presidentin nuk e ka leju kushtetuta, njëta kushtetut s'ka ndryshu asë tjerë. Veç e ki vendimin e gjykatës kushtetuse që ka ndodhë ndërku. Po, presidentja ka propozu draftimin e statutit të asociacionit, që është obligim i atyne që jenë përfshim në dialog. Dhe nuk e kemi dëgju asë njëherë që dikush t'ju thët akterve tjerë, përveç se përfaqësues i Amerikan Dialog ka thonë nëse nuk e bën qeveria, na kena me gjithë aktorë tjerë. Këtë rast, përveç presidentës që pëndërhyn dialog, po nështa, se ajo vjen mas një takimi ma shumë se 2 orës që ka pas me zotin Abdiziku presidentja, që sigurisht është djenë diskutu shumë tema, po e dialogut ka qenë po besoj kryesoria, edhe zotin Abdiziku po pajtohet me presidentën. Shqo, janë dy gjështë, dy elemente. Shqo që, a është, që kjo që farë ka thone Skobari, që